në përpjekjet tona me mrri te një organizim që një ditë mu përball, ballë për ballë me Serbinë. Pra, ishin disa vjet përpjekje, edhe këto përpjekje nuk kishin shku krejt me sukses. Kishte ndodhë janari i dhimbshëm i Zahir Pajazitit, i Hakifit, i Edmondit, kishin ndodhë ngjarje tjera ma herët. Kishte ndodhë maji 97-ës i Luanit, kishte ndodhë vrasja e Ardian Krasniqit, kuptohet UÇK-ja kishte ndërmarrë sulmet e veta dhe kishte disa dëshmi se ekziston, se është e fortë, por nuk kishte shku aq mirë lufta jonë. Aksioni i përgjithshëm i shtatorit 97 ishte një dëshmi e jona. Dhe në këtë rrugëtim tonin deri në përballjen e parë, e Serbia e mori iniciativën. Pra, nuk arritëm ne me e kriju një përballje në bazë të planeve tona, por Serbia e mori iniciativën edhe pas disa përpjekjeve që kishte bo në Prekaz, se nuk ishte sulmi i parë, pas Reçakut dhe Liboçanit ndodhi përballja në Prekaz. Një përballje e cila vërtet është unike edhe nuk ka tjetër edhe s'mund të krahasohet asgjë me këtë përballje, me këtë luftë, me këtë betejë. Ishte bukur barrë e rëndë për Gllogjanin, në këtë rast edhe për ne, edhe për mu, si do të shkonte përballja e radhës. Për shkak se ne ishim identifiku ma herët, ose Serbia e dike kush jem, se me 6 maj 97 u vra Luani. Edhe evidencën e asaj beteje e kishte Serbia. E dinte kush janë konë pjesëmarrës, që ka qenë Fehmia, që kanë qenë bashkëluftëtarë tjerë, që ishte një bërthamë e fuqishme, një ndryshe thonë një resurs i ardhshëm, një burim i ardhshëm i luftës. Edhe po të shkonte kjo përballje në dëm të UÇK-s ose pa suksesin e UÇK-s, nuk ish vetëm çka ndodhi me ne, ta zomë me Gllogjanin, me Haradinajt, me Mehmetajt e me gjithë ne, po çka ndodhi me shqiptarë, si do të shkon ma tutje kjo luftë. Epilogu i kësaj lufte tani që ta përmbyllim ma shpejt, rezultoi me fitoren e shqiptarëve, rezultoi me drejtën e shqiptarëve. Në fund të ditës, edhe pse tre nga ne u vranë, e ne që ishim rrethim nuk e kem ditë që janë vra ata tre, pra kem marrë vonë, ma vonë vesh, e kishim një të plagum në këtë rast, mirëpo rezultoi që shqiptarët e fitun këtë luftë. Nuk e harroj kurrë n'jetë. Nuk e harroj kurrë n'jetë 24 marsin 99, atë Moskë, e ftyrat e bashkëluftëtarëve të mi, e shqiptarëve që dilshin prej malijeve, prej grykave, që as e kom ditë që janë hala aty tu nejtë mshef, tu u tut, që dilshin e thojshin, paska Zot edhe për shqiptarë, paska Zot për ne. Ndërhyrja e Amerikës, mos e harroni këto, ju lutem. Ndërhyrja e Amerikës.